Agjencia Kombëtare e Bregdetit në bashkëpunim me Ushqyesat e Durrësit dhe Kavajës ka mbyllur plotësisht pikat problematike në plazhin e Golemit që shkaktonin ndotje të detit. Sipas inspektorëve të kësaj agjencie, vetëm 2 pika ishin problematike në këtë zonë të Bregdetit dhe tashmë me marrjen e masave për disiplinimin e kanalizimeve, nuk ka më ujë të ndotur që derdhet në det. Inspektori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit Juli Petani është shprehur se në këtë pjesë të plazhit të Golemit, ku një vit më parë shkaktohej ndotje, tani nuk ka më derdhje të ujërave të zeza. Është bërë mundur mbyllja e kanalit në Golem, tek rotonda e Golemit, një pak më poshtë, sot kjo tek Proja Gajit, një nga zonat më problematike e këtij plazhi. Dhe në vijim do vazhdoj puna po kështu me këto ritme për të bërë të mundur tani së fundmi edhe eliminimin e të gjitha kanaleve dhe problemeve të plazheve. Me vendosjen e një prite metalike në kanalin e madh të hapur në këtë zonë, është bërë e mundur që të parandalohet ndotja. Nga ana tjetër, në këtë zonë ishte edhe kolektori i madh i ujrave të zeza, që është ndërtuar nga financimi i Bankës Botërore, kolektor që përfundon tek impianti i trajtimit të ujrave të ndotura në Shënavlash të Durrësit.